Dosja 339, nga ku janë marë përgjimet që provojnë në fakt rolin prej shërbëtorit qeverisë ndaj krimit, nuk është e vetmja. Nuk është e vetmja, sepse edhe veprimtaria kriminale, jo vetëm si produkt i krimit të organizuar, por edhe krimi elektoral nuk është i kufizuar dhe as i lokalizuar vetëm në atë zonë ku na çojnë të dhënat edhe bisedat e zbardhura nga përgjimet e bëra në dosjen 339. Panikun dhe frikën që është sjellja tipike e të gjithë kriminelve që ndjejnë të afrohet ora e ndëshkimit. Urdhri për censur i prokurorisë është një akt tjetër i shëmtuar, shtetëror, për të cënuar lirinë e shtypit dhe për të cënuar të drejtën e qytetarëve për informim. Është një akt tjetër për të sabotuar në fakt edhe çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian.